Mirë në gjithë në zëndës. Sot në lëndën matematike, do të marim temën. Koha, diskutojmë së bashku. Kënë zëndësi, rëndit njësit e kohës, sekonde, minute, orë, ditë, javë, muaj, vit, e të tjerë. Përdor lidhjet midis njësive të kohës. Zbaton lidhjet midis njësive të kohës për të zhidhur situata nga jeta e përdiqme atëherë ne kemi marrë për një sitë e matjes dhe lidhjet me disë të Shohim një sitë e matjes e gjatësis, një sitë e matjes e masës, një sitë e matjes e lanjëve, të vëllimit e lanjëve, dhe sot do të marë një sitë e matjes e kohës. Atherë një sitë e matjes e kohës, fillojmë nga një sia më e vogël, sekonda, minuta, ora, dita, java, Muaj, viti, dekada, shekulli dhe mi vjeqari. Lidhja ndërmjet tyre. 1 minutë, 60 sekonda, 1 orë, 60 minuta, 1 dit natë, 24 orë, 1 javë, 7 ditë, 1 muaj, 30 ose 31 ditë dhe shkurti, ka 28 ditë ose 29 ditë në vitin e brisht, njëherë në 4 vite si që ishte viti që jemi. Një vit, 12 muaj, një dekatë, 10 vjet, një shekull, 100 vjet dhe 1000 vjeqar, 1000 vjet. Kalojmë të këtë dy lojët e orave. Ne masim orën me dy lojë orësh ora analoge, që ka një sistem me 12 orë, dhe ora digitale që përdor sistemi me 24 orë. Tek ora analoge ne përdorim pra para dite dhe pas dite. Këto të orë ne i përdorim në jetën e përdiqme për matje në kohës. Ja kemi dy shembuj, pra një orë analoge, ku ora është 3, fix, pra akrepi i shkurëtër dhe i trash të regon orën, akrepi me i gjatë të regon minutat, 3.00. 0, Kemi një orë digitale, ku shënon 15 e 8 minuta ndryshe, po t'i themi është 15 ora 3 e 8 minuta e pas ditës. Kalojmë në tekst do të përshkruani përshkrimin poshtë fjallëve në faqen 123. Ku është dhënë fjala mi vjeçar, çfarë dini ju për mi vjeçarin? Shekullin, sa vite ka shekulli? Dekada, sa vite ka dekada? Viti, sa muaj ka? Muaji, java, dita, orë, minutë, sekondë, ora analoge, orë digitale, 12 orë, qëfar do thot 12 orë, qëfar do thot 24 orë, viti brisht, dje, qëfar është dje? Dje është dita që kemi kaluar, sot jemi në ditën që jemi, nesër është dita që do vi dhe së shpejti të regon kohën që do vi diçka sa më shpejt. Këto do t'i plotësoni në faqen 123 të tekstit pra do të plotësoni këtë faqe 123 ku do të shkruani për secilën fjalë. Për mi vjeçarin e ka dhënë vetë, do filloni me muajin, çfarë kuptoni ju me muaj? Pra sa ditë ka një muaj? Duke filluar 30, 31, 28 dhe 29 janë katër vite shkurtë. Minuta, çfarë dini për minutën? Sa sekonda ka një minutë? Dhe përshkruani secilën fjalë me një ose dy vjeshta. Kjo ishte për orën e partë të mësimit. Mirë pafshim.